Shoqata Ungruaja organizoi në Pogradec trajnimi me temë rritja e rolit të policisë dhe shtetit në mekanizmin e referimit në bashkinë e Pogradecit për parandalimin dhe reduktimin e dhunës me bazë gjinore dhe dhunës në familje nëpërmjet policimit në komunitet. Në këtë trajnim morën pjesë specialistët e policimit në komunitet dhe sektorit e edukimit pranë policisë, administratorët e njësive administrative, psikolog të shkollave, koordinatorja vendore për dhunën në familje, njësia e mbrojtjes së fëmijëve dhe nënpunësit e zyrës së shërbimit social pranë bashkisë Pogradec. Ky trajnim synon ngritjen e kapaciteteve të anëtarëve të institucioneve të mekanizmit të referimit të rasteve të dhunës, angazhimit për shtrirjen dhe funksionimin e punës së këtij mekanizmi dhe në njësitë administrative, veçanërisht në qartësimin e rolëve të aktorëve të cilët janë personat e parë që presin dhe identifikojnë një rast të dhune. Në vazhdimësi, do të organizohen edhe takime të tjera me këta aktor lokal në çdo njësi administrative, për të përcaktuar drejt dhe informuar mbi praktikat e ndërhyrjes, për një akses më të mirë të komunitetit me marrjen e shërbimeve dhe veçanërisht në menaxhimin e suksesshëm të rasteve të dhunës në shoqëri. Mbështetës në zbatimin e këtij projekti janë Komisariati i Policisë, Bashkia Pogradec, Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor dhe Zyra Arsimore. Përshëndetën takimin si dhe premtua angazhimin e tyre zoti Nikolaj Çpalla, shefi i Komisariatit të Policisë Pogradec. Ne kemi vite që policia shqiptare financohet dhe mbështetet nëpërmjet këtij donacioni. Nëpërmjet organizata qeveritare, organizata apo shoqata jo fitimprurëse, individë të ndryshëm të cilët kanë përfituar nga grandet e vogla të qeverisë udese për implementimin e strategjisë së policimit në komunitet. Sinqerisht është për të falenderuar bashkëpunimin me shoqatën Ungruaja, unë kam 2 vite gjysëm që pushtoj në funksionin e shefit komisariatit. Ka pasur një bashkëpunim të shkëlqyer, një investim qoftë në ndërgjegjësimin e komunitetit në bashkinë e Pogradecit, por qoftë edhe në trajtimin e rasteve konkrete. Ka qenë shumë aktive, duke na dhënë edhe ne si institucion në lëvizje në raste konkrete. Ndërgjegjësimi ka dhënë frytet e veta, për arsye se numri telefonatave në sallën operative në krahasim me vitin 2016-2018, më falni, është në rritje, gjë e cila ka sjellë edhe parandalimin e veprave penale të mëtejshme. Angazhimi i institucioneve tona ka reduktuar ndjeshëm, mund ta themi, rastin e veprave penale. Duke u angazhuar policia, duke qëndruar më pranë, duke bashkëpunuar me bashkinë, me shoqatën e Ungruaja, ne kemi bërë minimizimin e këtyre konflikteve. Zonja Entela Gushon, nënkryetare Bashkisë Pogradec. Bashkia Pogradec e konsideron si prioritare çështjen e barazisë gjinore, luftën kundër dhunës më grave dhe dhunës në familje. Bashkia Pogradec në vazhdimsi ka bashkëpunuar mbush me të gjitha aktorët. Disa konkrete gjatë këtyre viteve ja bërkuar me veprime konkrete që kanë synuar përmirësimin sa do pak jetën e grave të dhunuara. Çdo vit është bërë përpjekje për të kufizuar mekanizmat institucionale dhe mekanizmat e referimit për të mbështetur në shërbime viktimat e dhunës në familje, duke kufizuar kapacitetet e profesionistëve që punojnë këto çështje siç është detajimi sot. Në raporti i vlerësimit të komunitetit për qeverisjen në vitin 2019, Bashkia Pogradec, edhe pse qytetarët kanë vjenin mbi programet e dhunës në bazë gjinore, do të sigurohet më shumë materiale informuese, sidomos në zonat rurale. Zonja Elona Katiraj, drejtoresh pranë Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor. Njësia Vendore të Kujdesit Shëndetësor është ka një bashkëpunim të mirë me mekanizmin e referimit, bashkë me shefin e komisariatit kemi bërë takime të tilla. Njëkohësisht unë pavarësisht se ne nuk kemi pas referenca të rasteve pranë ambulancave dhe qendrave shëndetësore, që është për të ardhur keq kjo gjë. Unë po them që mjekët dhe infermierët kanë marrë trajnimin e duhur dhe janë të gatshëm për të paraqitur çdo rast të dhunës në familje. Pra, Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i ka bërë një fokus të veçantë për te dhe emit që ka mbrojtje sociale, trajnimit të mjekëve dhe infermierëve. Njësia Vendore ushton aktivitetin në 8 qendra shëndetësore dhe në 57 ambulanca. Është një shtrirje që besoj se edhe policia shtetit duhet të ka. Ju më koti përmenda kryetarët e njësive, që ne duhet të kemi një bashkëpunim shumë të thellë, që njerëzit duhet të mësohen, që të gjithë problematikat i paraqesin pranë ambulancave, se më afër se ta nuk janë në zgjundi. Çfarë do lloj problematike, policia e shtetit, njësia administrative, duhet të referohen gjithë personave të paraqesin gjithë problematikat atje,
Dhe më pas ne t'i paraqisim pranë bashkisë Pogradec, pranë grupit teknik multidisiplinar, ashtu siç kemi vepruar. Këtë trajnim e lehtësuan zonja Monika Kocaqej, eksperte për barazinë gjinore dhe dhunën në familje, zonja Mariana Jorgji, drejtoresh pranzyres rajonale të shërbimit social shtetëror Korçë, zonja Doksi Gjoka dhe zonja Mirela Gjoni, specialiste pranë shoqatës Forumi Gruas Elbasan. Në fakt aktiviteti sotëm është i domosdoshëm sepse vjen në kuadër të një sër ndryshime shumë të rëndësishme dhe të një riorganizimi të institucioneve përgjegjëse për zbatimin e ligjit për masa ndaj dhunës në marrëdhëniet familjare. Së pari kemi ndryshimet ligjore që kanë hyrë në fuqi nga korriku i vitit 2018, që në mënyrë specifike jo vetëm shtojnë detyrime dhe përgjegjësi që nga njësitë e vetë qeverisjes vendore, por përmendin në veçanti rolin e domosdoshëm dhe aktivizimin e administratorëve shoqëror, së dyti kemi shtimin e mbrojtjes nëpërmjet një urdhri për masa paraprake të mbrojtjes me një hershme, që mund të lësrohet nga policia e shtetit dhe kombinimi dhe ndarja e punës dhe përgjegjësive në mënyrë të veçantë mes bashkisë dhe koordinatorës vendore, administratorëve shoqëror dhe punonjësve të policisë shtetit për krah dhe gjithë mbështetjes anëtarëve të tjerë të mekanizmit të koordinuar të referimit, është domosdoshmëri që kjo praktikë ligjore e re të mund të funksionojë me efektivitet. Ky është në fakt vetëm fillimi i trajnimeve. Organizata Ungruaja, e cila punon shumë intensivisht në këtë drejtim, ka planifikuar një seri aktivitetesh trajnuese dhe ndërgjegjësuese. Dita e sotme është ndarë në disa çështje, thjesht për të dhënë informacionin e parë të domosdoshëm për të shtrirë në të gjithë sektorët që prekin ndryshimet ligjore dhe në të gjitha institucionet përkatëse, ndërkohë që më pas do të jepet informacion specifik, jo vetëm për format e dhunës, por edhe për detyrimet dhe përgjegjësitë e administratorëve shoqëror, duke analizuar dhe duke u dhënë modelet përkatëse se si duhet të punojnë. Pra le të themi në një tërësi njëvjeçare të projektit do të ketë aktivitete intensive, të cilat minimalisht do të jenë një ditore, por do të jenë të ripërsëritura, pra duke marrë her pas here në shqyrtim jo vetëm mekanizmin në tërësi, por dhe institucionet në vetvete. Ky projekt zbatohet nga shoqata Ungruaja dhe mundësohet nga programi Forcimi i policimit në komunitet në Shqipëri me mbështetjen e qeverisë suedeze.